Betejia ligjore e opozitës kundër hartës së re territoriale ka marrë një tjetër goditje nga kolegji zgjedhor pas rrëzimit që gjykata kushtetuese i bëri ankimit të demokratëve kundër ndarjes me 61 bashki. Kolegji ka pranuar kërkesën e Partisë Socialiste duke rrëzuar vendimin e KQZ-s në filles të procesit për organizimin e referendumeve lokale. Pranimin e padis, shfuqizimin e vendimeve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe rrëzimin e kërkesës së 130 grupeve nismëtare për fillimin e procedurave për zhvillimin e një referendumi vendor. Trupa me 5 gjyqtarë kolegjit zgjedhor ka rrëzuar vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që miratoi kërkesat e komiteteve nismëtare të 130 njësive vendore, duke i pajisur ato me formularët për mbledhjen e firmave për referendum. Gjatë seancës gjyqësore, Partia Socialiste Këmbngulli se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet të kishte shqyrtuar në themel çështjen e jo vetëm plotësimin formal të kritereve ligjore. Ndërkohë, juristët e Partisë Demokratike mbrojtën vendimin e KQZ-s duke theksuar se çështja në themel e shqyrton gjykata kushtetuese, jo KQZ-ja. Megjithatë, sipas Partisë Demokratike, ky vendim i kolegjit zgjedhor nuk i jep fund procesit të mbajtjes së referendumeve lokale. Është një vendim i kolegjit mbi një vendim të KQZ-s që ka ezaruar efektet e tij. Por nuk mund të shbëj ato 10% firma për çdo njësi dhe në total në mos gabojnë rreth 70.000 firma. Nëse do të ketë ndonjë pretendim tjetër nga Partia Socialiste për të anulluar të drejtën kushtetuese të këtyre komuniteteve, ashtu siç nuk i dëgjoj përpara se të miratonte hartën, tua mbyll gojen dhe të mohoj përfundimisht çdo lloj drejte, sigurisht janë shkelet kushtetutës. Pra Komisioni Qendror i Zgjedhjeve Qartazi është në punën e tij dhe në funksionin e tij për shqyrtuar tashmë ato që thotë në 128 kodit zgjedhor. Kërkesat e 10% të zgjedhësve për çdo njësi. Por nga ana tjetër, juristët e Partisë Socialiste mendojnë se me këtë vendim të kolegjit zgjedhor, historia e referendumeve lokale kundër ndarjes administrative territoriale ka marrë fund. Tashmë mbetet për tu parë se cili do të jetë vendimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në lidhje me këtë çështje. Nëse katër anëtarë do të vendosin të verifikojnë firmat e mbledhura për referendum, apo do t'i japin fund procedurës.